Jemi duke pastruar aktualisht kolektorin kryesor që lidhet me zonën e Shkozetit dhe plazhit. Ky është një nga kolektorët e mëdhenj që lidhen direkt me hidrovorin e qytetit. Kolektori kryesor. Kolektori kryesor. Tu ka qenë problematika më e madhe dhe gjatë përmbytjeve, dhe duke parë që ishte më problematike, menduam që ne të ndërhynim me këtë segment, që është baza e kullimit urit edhe të për plazhin, njëkohësisht është edhe për Shkozetin. Por njëkohësisht ka ndihmuar edhe për këtë zonën e Knedës. Gjithë zonën po, nga pas po. Mirë po, puna këtu futet ke mirëmbajtje e zakonshme. Pra ndryshe nga pjesa e plazhit dhe Shkozetit, ku ne kemi ndërhyrë duke prishur komplet oborret e banorëve të cilët kishin mbyll kanalin dhe e cila ishte pranë shtet, rruga Siriusi. Masi mbaruam atë segment, vazhduam me pjesën e kanalit Turave të Larta dhe duhet patjetër të rikthehemi tek zona e Shkozetit tek gjykata e apelit. Pastrimi i kësaj patjetër është i rëndësishëm, por ne dim që ka efektin tek në gjithë zonën e plazhit dhe të Shkozetit bllokimi që ndodh këtu. Nga ana tjetër, ata kanë problematika në zonën e Shkozetit për pastrimin e kanalit, mirëmbajtjen, por duhet bërë njëjti ushtrim si tek rruga Sirius, sepse edhe aty me siguri edhe nga projekti duket që ka bllokime edhe mbyllje nga vetë nga banorët, sigurisht që s'ka ndodhur në një ditë, por në 3 vite tranzicion. Dhe jemi të vendosur që do ta kryejmë gjithë aksin në mënyrë që të jemi të përgatitur që në sezonin e rreshjeve, të cilat janë çdo vit më intensive, të kemi mundësi të minimizojmë efektet e ndryshimeve në mjedis që ka, apo edhe problematikave që ka terreni, sepse zona e Durrësit të Ri e dim shumë mirë që është një zonë e cila shpeshherë objektet janë ndërtuara nën kuotat e rrugës, nën kuotat e trotuarëve dhe gjithë shiu që bën i futet brenda shtëpi, por sigurisht që rol kryesor kanë kanalet, të cilat ne gjatë sinës së verës do të vazhdojmë në pastrimet në gjithë gjatësinë e tyre.